Po, okay. Mërgi Murseli, duke qenë se ka të njëjtin emër me Liridonën, kemi ndonjë informacion? Nuk disponoj, s'kemi informacion. Dihet pse okay. Janë bashkuar këto dy firma, sepse duke qenë të dyja është pronare vet. Vet ajo. Janë kryesisht lëvizje që bëhen për arsye të ndryshme ekonomike. Ervin, po, një detaj nëse mundesh të na shpjegosh. Po flasim për dy biznese të cilat ishin ndërtimi dhe kjo e pastrimit, të cilat që të dyja janë me humbje. Po përmend edhe një biznes të tretë që është një kafene të cilën e kanë poseduar, të paktën sipas asaj që thua ti. Po kafeja e cila ka emrin Leila's Cafe, na më korrigjon nëse e them gabim, Leila's Cafe, ka qenë me fitime, me humbje, si duket? Dhe aktiviteti. Leia Cafe është me fjalë është kafe në qendrën e qytetit të vogël aty pa. Dhe ka pas qarkullim gjithmonë dhe i ka të ardhmën të mjaftueshme. Okej. Okay. Të ardhmën dhe Leia Cafe janë të mira. Pra biznes fitimprurës, Leia's Cafe që pretendohet të jetë në një farë forme. Ja, shohim me disa nga pamjet, edhe besoj është dhe Liridona në këtë moment. Në këtë fotografi në cilën ajo edhe ka qenë pjesë e kësaj kafeje, besoj rreth një vit më parë është shkruar për këtë fotografi e cila ndodhet edhe në imazhet e vet kafenes. Pra në faqen e Facebook-ut shohim me disa nga fotografitë. Një pyetje Ervin vetëm për ta konfirmuar, pronare është Naimi apo Liridona me letrat e kjo? Me letra siç e kam thënë, me letra ka qenë përpara ka qenë Naimi. E ka shqit si biznes, pastaj e ka rimar si biznes. Dhe për ta rimar e ka marr Liridona? E ka marr Liridona. Liridona, pra një herë ka qenë në pronësitë e ti, pastaj te Liridona. Dihet sa është bler? Nëse mund të na e thuash, apo nuk dihet vlera se sa është bler për herë të dytë? Ja, nuk mund të abuzoj me këtë informacion, sepse nuk e kam, por nuk është se bëllunte në një rol të madh për deri sa është bler dhe shqit, janë levizje fiktive. Që bëhen para mbrapa me bizneset tila, sepse janë të njohura kryesisht këtu në Suedi, këto blerje. Shit blerjet e bizneseve brenda e bizneseve, po, brenda shtëpijet, brenda familje, brenda njohur. Edhe një detaj tjetër, me që flasim pra